Në fakt, ky bashkëpunim i të gjitha institucioneve që janë pjesë e Komitetit Rajonal Antitrafik rezulton në fakt që të jetë i frytshëm. Unë një falënderim të veçantë në fakt do doja të bëja edhe për organizatën ndërkombëtare për migracionin, IOM-in, për angazhimin e treguar në gjithë këto vite për shtetin shqiptar, dhe duhet të theksoj këtu që Ministria e Brendshme dhe IOM ka një bashkëpunim të hershëm në lidhje me adresimin e sfidave të luftës kundër trafikimit personave dhe në përballjen edhe ndaj flukseve migratore. IOM ka dhënë vazhdon të japë një kontribut të vyer në rritjen e kapaciteteve të strukturave shtetërore në nivel qendror, por edhe lokal, si dhe në përmirësimin e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve shtetërore dhe organizatave të shoqërisë civile. Ne kemi zhvilluar dhe një fushatë sensibilizuese në bashkëpunim me IOM-in duke shpërndarë fletpalosjet e ndryshme, por gjithashtu nga ana e policisë kufitare zhvillohet edhe një procedurë korrekte, një analizë risku e mirëfillt në lidhje me konstatimin e personave, si të mund të quajmë, që tentojnë lëvizjen e parregullt në vendkalimet tona. Së fundmi, këtë ka treguar dhe puna apo rastet e shtuara të kapjes të pasaportave falco, dokumentave falsifikuara, tentativave të ndryshme të qytetarëve që tentojnë të lëvizin me dokumenta duke përdorur ngjashmërinë. Rastet e refuzimit të qytetarëve të shtetasve që kanë tentuar të jenë të parregullt në kalimin, në tentativat e tyre pranë kalimin e pikave të kufirit, së fundmi janë të shtuara.